Hec udhës, hec. Kur dolëm ma qatje, ushtria tonë, UÇK-ja, u munojshin me marrë, po s'mujshin. Jenë 7 tenka pi Duhlës, dhe ishin kem ja hjek kryt. Kem ja hjek kryt. Po, hjek kryt. E romë shumë. Po që sa qysh jeton nëna Mendia, jeton vetë? Po unë jetoj vetë. Jetoj vetë, unë po jetoj me mërzi t'madhe. Nuk muj me largu mërzin, se më ka lutë baba. E kum pas babën gjallë, orë më ka nejtën, ka një javë, ka dy, gjitha shku i smut atje, në shpi. Vike merke Safeti, vike merke Halimi. Edhe më ka thonë hajde rri, vllaznini kum pas danë, ka thonë hajde rri te vllaznia, cilin dush zgjedhe, desh pe t'i marojna dy soba, me një korridor, vinë qikat, po, më ka marrë me të mirë, më ka marrë me të keq, Zoti lule dritë ja baft, e ka pas mu mrahatu mu. Po, unë s'ku mujtën me shku, se kam mërzi t'madhe, kur që kesh dikun du të me fol, me kesh, unë s'muj me prish qetësinë gjinve, edhe e kum pa që janë nervozu fort, nuk i kum bë za. Nesër, kur e kum kthy bukën, i kum tha, babë, tha he. Tha, a ki qef me hongër qëta bukë rahat, tha, po. Tha, që unë s'muj me shku kërkun, të me nejtë qëta. Ai e ka hongër atë bukë të i kajtë edhe unë të dytë, edhe tha, ma dhash tha besën, tha që se pi xehrin, mja vlo qika, tha që të bashkë, tha rre, për me pi xehrin, tha të lutna, mos na le tha që të bashkë, edhe ma me qatë, kum jetu me qatë fjalë të babës, vllaznia se më ka të tha kurgjo i përshëndes. Ja në i përshëndes me ku po gjinit po ashtu. Ata se më kanë thënë kurgjo, kur jem shku, e kum pi duhanin shumë për mërzis ditën e natën, ne ishna me babën që tu ja mashna cigaret, ishna në xhep, nuk bëj këtë za hiq. Në këtë xhep cigaret e mija shkrepën këto të babës. Veç shkojke në shitore, bleke duhan, kur vishin djemë, dhe ka djemë, që në qiqika ka duhan. Edhe kur i këqysh në cigaret e babës që ja mersh, se më hupke kontrolla pi djallit. Vllaznia se më kanë thonë kurgja. As kushërit, as i që i përshëndes. Me qikat nëna Mendia, pa komunikon, po? Po, me po. Qikat vinë, shkojnë, po vllavin po. Masë kanë me përcjet. Po, as me prit, as me përcjet. Edhe ato janë të mërzitshme. Në vërtet. I përshëndesim edhe ato ku, ku do që janë. E zullumi shkavit i shkon në Iran shumë. Po këto, do me thonë, qeverit, si mas juve, qeverit edhe të kalume dhe kjo e tashme, qysh janë sjellë me nonat dëshmorëve? Po qeverit... A kanë qenë të mira, a sa kanë bon për juve? Krejt partit janë të mira, po përpara na kanë këqyrë këgja shumë, e që tashti që një vjetë s'ke mujnë me lishim, hiq. Tani një ditë, qështu ja kryetar, ja kështu, ja ka pas me ardhë ujtë e Redeniqit. Hmm. Pas ja ka lëshu qeveria paret, unë jem kanë smut për që kame. Dy ditë dy ditë e dy netë, s'ku mujtë me dalën pi shpijës hiq. Më kanë nxinë kama të këtërti këtu, edhe më ka thonë mjeki n'Shqipni në dyshim, a pështën, kama s'pështën. Tash për po më s'pështëft, ata dilli s'nalet mëre. Edhe mas, misi ka nisë mu hjekë të zi, tani ku më ngajt në për, në ka orë qika, ku më ngajt nëpër engela. Ujë s'kena pas me pi, Ujë dhe të rezervun s'kum pas, me dalë s'kum mujtë, s'kum mujtë me shkel në ta, e kum kap telefonin, me thirë qikën, s'hin kurqysh në lidhje. E kum kap telefonin me thirë një djalë dëshmorit, Liman Gegës, se ata me kanë të i pre pare, e kishin lanë shinar. Hiç s'më ka bo telefoni, kum thirë vllavin, mu ka thy telefoni, më ka ra, mu ka thy fije fije, e për ujë, valla jem kesh me Malishevë. Qeveria s'i ka lëshu paret. Po, po kështu po mënej me, me penzione, me kështu do më nëjmë për kujdes qeverit, po, po mënej edhe kalumja. Po, po, na i ka pas rrit Hashim Thaçi, na i ka pas rrit rrogat, se me 50 euro, unë 100 marka i kum pas, kur u banën 50 euro, E vërtet. A me ble ilaçe, me pagu struja, me ble shpenzime të shpijes. Tash edhe ka hypë edhe çmimi i rrymës, e keni nuk e keni pa shtet. Tash ti rryma më ka ardhë 65 euro pa shpenzu hiq. Një freze kum pasën në rrymë, unë që ato, ato pare nuk i laj. Se si kum shpenzu, shka të shpenzaj, duhet mi pagu. E vërtet. Nëna Hoqë, çka mendoni ju? Për qeveria? Për për edhe për këtë qeveri dhe për të kaluar, po, a jem përkujdes për... A ju kanë dalë haku sa duhet nënave të dëshmorëve, sepse falë juve edhe djemve të juve na jem sot këtu edhe e gëzojmë lirinë. Të Allahi për qeveritë e këtyre në heshit, ja ka nisë fill dytin veta, tretin fill, na ka nisë me na i dhënë paret. Unë tash, Hashim Thaçi, në ato të vete, s'ka pas buxhet atëherë, mm. atëherë u konë veni krejt i kollën, mm. unë që dita që shumë ndrejë që ndërtu, prej qeverisë tij. Tash, s'di gja kurgja po marohet, as po ndreqet, as kurgja heq, kur na e ka rrit aty rroga, boll na ka ndalë. Po që tash trajtimi i madh, e shumë, s'po dini e qa që ka me ble. Mm.